Brënda një muaj, gjukata kushtetuese do të ketë katër antarë të rinjë. Këshili e mërimeve në drejsi i ka dërguar parlamentit kandidatët për dy vëndet bosh në gjukatën kushtetuese. Janë katër kandidat që garojnë për këto vakanca e këshili e mërimeve në drejsi ka rënditur të parën arta forpsin. Parlamenti ka një muaj kohë për siguruar 84 vota e për të zhjetur dy antarë të rinjë të gjukatës kushtetuese. E nëse partia socialiste nuk gjëndot konsensusin e opozitës, Atëherë, kandidati renditur i pari që në këtë rast është Arta Vorpsi, automatikisht bëhet antar i gjukatës kushtetuese. Nga anë tjetër, javën e kaluar këshilë e mërime në drejtësi, ka dërguar presidentit të Republikës Lirmeta, kandidatët për dy vëndet të tjera bosh në gjukatën kushtetuese. Katër kandidatët që garojnë të këvakansat e parlamentit janë kualifikuar edhe tek ato të katot presidentit. Kredari shtetit Lirmeta ka sërish 30 kohë për të zgjedhur dy kandidatët, Në të kundërt, automatikisht të antare gjukatës kushtetuese bëhet arta vorpsi, e cila është renditur e para në të gjitha vakancat. Nëse presidenti ju ku kuvondi arin të gjenë gjuhën e përbashkët, në nëntor gjukata kushtetuese do të ketë 5 antarë, e ajo do të mund të gjukoj se cila që është tje kalon apo jo për vlerësim në seansë flenare. Por do t'i duhet edhe një antarë shtesë që t'jetë funksionale të zhvillojmë ledhjet të regullta. Me zgjidhjen e gjashtë standardeve të Gjykatës Kushtetuese, Shqipëria plotson edhe një nga kushtet për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare në kuadër të negociatave për anëtarësim.